Abuzimi me çmimet nga njësitë hoteliere në Saran dhe Gjirokastër po sjell një val anulimesh të rezervimeve nga turistët e huaj. Aristotel Petro, administrator hoteli në qytetin e Gurt, thotë se kjo situatë duhet të ndiqet nga institucionet përgjegjëse, pasi anulimet kryen për shkak se turistët hasin të tjera çmime nga ajo çfarë u është thënë në momentin e rezervimit. Sipas tij, të huaj vinë nëpërmjet tureve që përfshin itineraret Sarand, Ksamil, Gjirokastër përmet dhe përballja me çmimet gati të trefishuara në zonën bregdetare i frikson të ndalen në qytetet e tjera. Për sezonin 2024 ka pasur më shumë rezervime nga çka qenë viti kaluar 2023. Mirë po, shikojmë dhe një tjetër fenomen, krahas rritjes së numrit të rezervimeve, shikojmë edhe shumë kancelime. Pra një pjesë e mirë rezervimeve po kancelohen. Arsyeja e kancelimit është nuk është tjetër veç ngritja e çmimit të shumë hotelerive në gjithë jugun e Shqipërisë të paktën, ku sezonet ku tur operatorët vendosin të vinë, sepse nisë nga Saranda, Gjirokastra, përfundon përmet Berat e kështu me radhë në gjithë jugun e Shqipërisë dhe në disa qytete tjera që ata vendosin të vinë. Nga ana tjetër, turistët që kanë zgjedhur të vizitojnë jugun shprehen se qytetet u ofrojnë një pejzazh fantastik, mirë po çmimet ndryshojnë në bazë të vendeve dhe janë të shtrenjta. It's very beautiful. Është bukur si vend. Kemi disa ditë këtu. Njerëzit janë të këndshëm. Kemi frekuentuar jugun dhe disa qytete të tjera. Çmimet janë të kushtueshme pa diskutim. Fjetja, ushqimet, uji, pijet që kemi marrë krahasuar me vendin ton kanë qenë më të shtrenjta. And very Albania is a very beautiful Jam nga Franca. Hera e parë që vi në Shqipëri. Kam një javë këtu dhe kam shkuar në disa qytete. Jugu i Shqipërisë më ka pëlqyer shumë si pamje dhe njerëzit janë miqësorë. Padyshim që çmimet ndryshojnë në bazë të qyteteve. Kam qenë në Sarand, Ksamil, Gjirokastër, Përmet. Në Bregdet ishin shumë të shtrenjta. Gjirokastra ishte më mirë me çmimet. Jam nga Gjermania. Shqipëria është një vend i bukur, të paktën bënja e Përmetit më ka pëlqyer. Do ishte mirë që dikush që ka para të bëjë një resort aty. Do ishte shumë bukur pasi ka një pamje fantastike. Shpesh herë në për restorante apo hotele, sa po afron sezoni, turistët përballen me një ndryshim çmimesh, duke bërë që edhe këta të fundit të mos qëndrojnë gjatë apo të japin një vlerësim negativ. Pavarësisht tentativave për një turizëm elitar, sërish, ky sektor ka shumë mangësi për të ofruar cilësi dhe siguri.